Kryetari Demokrat Lulzim Basha ka deklaruar nga çadra e protestës se asnjë përfaqësues i Partisë Demokratike nuk do të shkelë të hënën pragun e KQZ-s për dorëzuar kërkesën për regjistrimin në zgjedhje. Basha ripërsëriti se opozita nuk do të bëhet asnjëherë pjesë e një procesi zgjedhor fasad. Si mund ke zgjedhje me qindra miliona eurot e drogës? Dhe pa dyshim pastaj, kur idiotësia dhe poshtërsia është nivellet më të larta, ka vetin shumë fishot edhe nivellet e tjera, me deklaratat tila idiote, si të këti që thot, unë me vullnet mirë do të ashty dhe 90 ditë. Regjistrimi s'ka don nesër, opozita nuk regjistrohet për zgjedhje e fasad. Të njëjtën qëndrim mbajti dhe Fatmir Mediu, kryetari i Partisë Republikane. Në mbledhjen e asamblesë kombëtare, ai tha se opozita nuk merr pjesë në zgjedhje që nuk garantojnë lirinë e votës. Partia Republikane, si parti opozitës, ka vendosur bashkë me Partinë Demokratike dhe partitë tjera se nuk do të regjistrohen këto zgjedhje për sa kohë. Nuk do të kemi një qeverisje e cila të garantoj zgjedhje lira të ndershme, prandaj kërkoj dhe miratimin e kësaj asambleje që të gjithë ne këtu të votojmë sot për mos regjistrimin e Partisë Republikane së bashku me partitë e tjera që të garantojmë zgjedhje lira të ndershme. Opozita për 51 ditë është shmuruar në bulevard përpara kryeministrisë duke kërkuar rrëzimin e qeverisë rande dhe ngritjen e një qeverie teknike që do të garantonte zgjedhje lira të ndershme.